fitoi 26 milion dollar në lotari grua si ndodh ajo që nuk e priste. Një grua që pretendon të ketë bler biletën fituese në një short në lotari në Kaliforni prej 26 milion dollar, thot se e latën në xhepin e pantallonave dhe e shkatëroi në lavanteri, raportojnë mediat amerikane. Bileta fituese Super Lotto Plus u shit në një dyqan në periferi të Los Angelesit në Norwalk në nëntor. Grua e thuhet se u kap nga kamera duke bler një biletë në dyqan atko. Por afati caktuar për të kërkuar çmimin kaloi të njëjtën. Një antar i stafit në këtë dyqan tha se një grua e kishte vizituar të mërkurën duke pretenduar se ajo ishte fituesja, por se kishte humbur biletën.